Partia Socialiste, duke u nisur nga situata në sistemin e drejtësisë, deklaron se është jetike dhe emergjente dakordësia me opozitën parlamentare që të bien dakord me styre për zgjatjen e Vettingut. Kreu i ligjvënësve socialist Taulant Balla deklaron se kjo nuk është aspak çështje politike. Kemi biseduar për çështje që lidhen me reformën në drejtësi, për ecurinë e kësaj reforme, për nevojën e dakordësisë të gjitha palëve për zgjatjen e mandatit të organeve të Vettingut deri në 30 dhjetor të vitit 2024, që është një nevojë që ka buruar nga ose sugjerimi që kanë sjellë ekspertët, nuk është një çështje politike, nuk duhet të jetë kursesi një çështje politike, dhe në këtë këndvështrim unë mendoj që jemi në kushtet e një nevoje emergjente që palët të bien dakord. Balla ju përgjigj interesit të gazetarëve teksa u pyet për abstenimin që deputeti Fatmir Xhafaj bëri në Këshillin e Legjislacionit, ku maxhoranca votoi propozimin për t'u drejtuar për opinion Komisionit të Venecias lidhur me zgjatjen e afateve të institucioneve të Vettingut. Nuk ka mungesë dakordësie fare, natyrshëm zot Xhafa është një nga ata njerëz që ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në draftimin dhe në çuarjen përpara të miratimit të reformës drejtësi. Kemi pasur një diskutim edhe së bashku me mua si kryetar grupi, ku zot Xhafa ka prezantuar të këndvështrimin e tij lidhur me këtë çështje, sepse ai mendon që Komisioni i Venecias ka pasur një opinion për këtë, por kemi rënë dakord me idenë që ne të kemi një opinion të ri sepse ka pasur sensibilitete dhe nga opozita. Deklaratat e tij, kreu i Grupit Parlamentar Socialist Taulant Balla i bëri pas takimit që zhvilloi këtë të hënë me raporteren për Shqipërinë në Parlamentin Europian Isabel Santos.